Në këtë aktivitet, shumë domethënës për performancën e bashkive, në kuadër të sfidave dhe integrimit evropian, Shqipëria 2030, sistemi i qeverisjes vendore në vendin tonë ka bërë dukshëm për parim dhe përmirësim të parametrave të ofrimit të shërbimeve të ndikuar nga procesi i decentralizimit dhe patjetër reforma e fundit territoriale e ndërmarrë në vitin 2015. Ofrimin e shërbimeve dhe mirëqeverisja dhe integrimi evropian. 10 nga bashkitë, të cilat përfitojnë më shumë, janë Librazhdi, Mati, Kolonja, Prejansi, Puka, Kuzharzi, Shijaku, Dibër, Dropulli e tjerë. Duke theksuar se mekanizmi në formën që ka marrë, ka favorizuar bashkitë të cilat nuk i dispononin planet vendore për menaxhimin e funksioneve. Mekanizmi në vetvete shërbeu si një mjet për të krijuar bazën e madjes performancës për vitet që do të kemi përpara. Dhe unë këtu duhet të përmend bashkitë të cilat kanë pasur në fakt në veprim shumë prej këtyre planeve përpara se të fillonte ky proces.